gati të bësh edhe ti ndryshimin tënd. Universiteti Vitrinë. Thank you.
Nasıl derim? Ben aslında derivatları aromatik ve bu gibi yön
Vazhdo të bëni me fenomenin e nam. I cili vazhdo të le një derivat. Të kanë qenë. Ajo maksimale. Prodhe fare. Dhe më të shohim në formimin e Un cerativo.